Mirë se ardhët njerës, unë nga Niti, sot jena këthy me epizodën e dytë lojës i Takes Two. Një lojë që me sa e kumë po epizodë e apor ju ka pëlqyer shumë, e sa da koha me vazhdu aventurën me qiftin tuaj të preferuar me Abozin edhe Shqipën, ja u lash një emër kështu, që vetë sa e vendosa. Po unë me po që jena pikrisht atu ku e kena lonë në fundin e videos por, nëse keni po videon e por të këshërëni, për ndryshe e keni fështirë me e kuptu këtë loj, këshërëni videon e por, cëllën e kom për studje, edhe tash po vazhdojnë a pikrisht atu ku jena mitë. Okej. Okay. Par pi, ti greni, tare, në ko gjithë mund qikat parat? Kër e ki gru, nuk i nevoj mja për parësi. Asa e ki alo femën, mund e dësh me ja për parësi. Këse se ngullësh? Se, ngullë. Të pash. Nuk den Elisoni. Unë jam i djosti, Elisoni është i mojti. Së të kësejna. Okej, okay, mira. Dut me ndronën. Ha, dut. Dut me kësyn nonën e majtë, më sanaj. Me rëni për kësejka. Bash interesant kë ka shkë. Okej, se di ku përshkaj? Dhe më dojnë, loja është tepër interesant edhe në stop kod diçka 3, kod diçka që po kërkan diçka ke ndryshme, bo mënyra që është po funksionan loja. Bile, aj kreatori lojes ka thonë që kjo loja meritan recording Guinness për... Ku këtë nga tjetër nënë? Ka thonë që meritan recording Guinness për krejt këto mundësit për mënyrat e ndryshme që i ofran loja me lujt. Okej, okay, zonë rrima. Elisan, hajde po të presë më shpejt. Zonë rrima. Këse e ndjetër nënë? Këse është të? Të presi me Elisonin që është në vëndonë nënë në majtë femna. Shumë vonë këse ve vishë apet mira. Këse prap? Këse është të? Vashdo këse nënë në gjelbërt? Këse është të? Edhe e erdhe. Hajde këtë nuse. Okej, ta është du të me e nojlë që to për pësaj. Du të me e nojlë këtë fonin. Qa t'ja nalë diçka po, s'pe di qa është. A mune me... Okej, okay, hajtë të pëstil në allë pak, e vazhdova rrugën. Të shumë ku përna qënë rruga. E prejka diçka, mira, njënë në kryu, adhe njënë dhëtë. Op! Ti dësh me shku tjetra në Elisan, dhëtë nga bishpak, bishpak, dhëtë me përshto t'ku. Nalë. Hop njerë, këse onash, këta onash se s'jena bërra bërë, Elisan. Qa është, hop, hajtë këtë. Dhe më dhënë, ti ke me shku nënën e majtën e ndjath, edhe njëjtën kohë me shtyp butonin. Shka t'ja djath, tha. Uf, shtirën, njëjtën kohë. Po, hajte se e bojna. Preke, 3, 2, 1, shkojmë. Sa shte thonën bash me milisekonda? Okej... Okay. Opa, e preke. Mira, sa së shu. Bravo. Qa është të nuse? O, harrova me prek butonin. Pish, Deka une, harrova me prej krejt. E prejka. Mira. E po më këtë madhe harrova. Okej, okay. Prejt prote për shtotë, mësë nis. Po jo, nuk dësha ko, vetëm duhet ta shtypim, kena cikur t'ja shtypim. E kom prejk. Edo. Okej, okay. Shpërthej, hina une. Prap, e prejka. Edo unë. Bravo. Deka. Jo, ti të ke prejk. Jo, une prejka, ti se prejka. Jo, une prejka mi. Mira, ajde, mësëm... Mësëm shetësa këtu, koncentrao. Bravo. Qa është të? Okej, okay. U ledhë rruga. Te për lojë interesant. Par shpi, ej. Oko! Ej, a jam të kabu, mira. Merëni për cen, merëni këse banal. Ta e bicikla këna kësy, të rotat e biciklës. A jam të bona i sen mira kesh, hadi kësejmë të? O, kjena! Kësejmë! Jo më s'po të fka kjo kur gjithë s'ka ka? Ose po. Jo, do të këty me rrët. Me dy erë të nalë. Qa ndodhe? Okej. Një erë me nota që u presh loja. Tepër loj interesant. Ko që atë shumë sisteme drësh me loja, sa që pe banë në stop interesant. Për shambull njerë për shosëm, në epizodin e kalum kena përdor kjo bo, Elisoni u bo qekish, e ka morë në fakt qekishin me veti e ka përdor, unë e kom pos gushtën, edhe shumë sisteme ndryshme që ko funksionojnë. Në stop. Okej, okay, që ku është burri. I look dead. Am I dead? Uej, jom të po vetën une. Qaj burri që e posh, që e pom, është trupi i këtina, trupi real, edhe që ku e femnë, dytë flejtë nga kanë. O ka pyt kjo femnë që a ka ndonë me neve.
Para să mă transferu în cupla, për juve që nashtë ase gini po epizodin e fort, na i nabon që ata persona që i pom. Që ata persona të rajl. Paktën që kanë gjumë, nuk kujtova se janë zhduk komplet, nuk e këzisten më në tëj. Ja, do në komenuop që nuk janë më, se se pas në dit. E na nga shto du të me shku me i gjumë për i gjumë. Qëta është t'i gurë t'ka me pos, di shka interesant. E pse ke i lullë në kryë, Grenit? Ha? Pse ke një lullë në kryë, në gjetha? Qa shto e ga duaj e qika, këtë kuplën? We are having a conversation with a pair of binoculars. There is no logic in that. For goodness sake, I don't even believe in spells. Okay, well, did you believe that you could be turned into a wooden doll? Po të da ke besu në herë që ke mu këthy në kukull drunit. Nga që i tha kjo nuk beson magji, jo ja voni. Po këtë e kështë besu e? Okej, ta shkina e ledzova që atë lojmin që përmena ma herët se së më kujtaj ke sakë që ka thonë. Kreatori i kësoj loje ka thonë që kjo loje meritan recording Guinness për mekanikës ndryshme që i ka përdorë këtë lojë. E që kja është da më dhonë që herë po përdorëm një mekanikë ndryshme, lojë ka herë tjetër edhe që ka përpën tjepër interesant. Rë pak di që ka dalja kështë e fitu që ta një që pimi loja ma mirë 2021. Po, edhe i Takes Two, edhe përmëna edhe i loja e kalu me A Way Out që e ka vokë i kreator, ka fitu këtë dëshmime. Basically have to find her and make her cry on us again. Okay, e bani planin. Okay. Edhe plani është na duhet me gjet çikën e këtyve, që është Rosie, nëse sa kom gabu emrin. Duhet me gjet Rosin edhe me bom me kajt, me sa e niva. Po. Go on. Okay. Thanks. Come on, mate. Okay. Po di që një nga këto robota po nimojnë sa do të tjerë. A në zinë jetën. Okej, u këri skena. Në këtë drejtë e Melisan, shkojmë, pas këna me dollë në bërë tash. Sigur të komu do këshë në bukur kënej. Nashtë atakojnë anaj kofë, shë anaj sanë. Hajt, pra, gëmi. Dëzën e këtë që e fakë buta. Rizohën, mira. Wow, libra erë. Oh, kur vjen kjo vëqë probleme ka. Së du të vje kjo. Po thëtë kur ka dashëri, asë një distancë nuk është e modë, eh? Okej, që na japi një litorë tash. Sigur të kina me përdurë këto, si një mekanikë si ri. Që më në me përdurë. Okej, shkojnë atash. U banëm Spider-Man. Që tash është një diçka e ri në luj. E, miza, milingona. Unë e flutur posh. Po, që milingonat? Sa kom a jon? Milingonat mdokër në insekti i vetëm që e kom shef goti është përveç bledve është milingona. Milingonat e ka në inteligencë është në të mëllë dhe dohën. Qysh bashkëpunojnë. Okej, për është njësa interesant të bëllu, ja. Më nëm najsen me bëm me shatë të kucat e lisen? Nuk e di jo. Hajte kënej? Okej. Të shumë ka rruga, që nej ka diçka, ti një ka milingona. Dje ke milingona ta. Këto e din rrugën. Okej, që naltë në përshin, mira. Di kanë që, naltë, okej. Mira. Ashtë ta këna me shku të kjo ferma, a shpia që ashtë. Më në shku ka prapë. Mira është, që nej ka diçka, Elisan. Êshtë një hymje për mdogët, dritarë e diçka. Po dollë. Jo. A kone, që anë i rrugë, apo shkojmë në kënej? A, ja, duhet me këshu, në përkëshu. Majt djath. Okej, po, dhe me thonë jena të shku në drejtimin e mirë. Unë në nështab e këshyri vesh ekranin tem, vesh pjesën e djath, nuk e di sakë që andohë të elisoni, jo që e këshyri një vedin, se di sakë që është mëni me do kohën, kur me këshyri elisonin, kur mu. Po, për shpresaj që ja delni me për cilë. Aaaa. O, këteva me... Jo, duhet në t Një akcent të kjo, mësa ka përshta ju nalt? Po, te? Sure? Po, përshma të ceva pak. Unë se kuptova i që do të bëhë. Qërë, dola. Gjeta di shka, ajde? E, qërë, Elisan! Maaa... Juhuuu! O, e ja uqa. Mës, do të kisha ju pun nalt edhe ta kështë gjithë përsa ne?
Nashta. Mamo, inshallah bëhet respawn çaje se. Sa as bona me to. A kom knoj. Ne stav kom vesh kështu, vesh sa për çaf. S'ka pas kur far funksioni. Ne pas rrug, s'pas pas na funksion. Wow, po djoj kam. O sa fort. Oh. Bouncy. O, su kopa. Mira, nalt ke Elisan, nalt ke. Hajde këto, kena gabu, jena ra pusht, hajde me mu. Nalt pat mu kopa, alo, po s'mujta në. A pet s'mujta, veç pak? Dush me mojt edhe kamerën pak nalt që me t'ni mu. E, brit. Përmat, pronat, bouncy këto. Ama jo, na ka kaluat pjes. A, okej, mrap. Po di, a jam gabim? Je, mire. Mire, ja, mire. Na ka këtim ropa. Mira. Ta shërëgo tjetra. Që shtu gabu mërët, sa jere nga ka këti ma mirë. Po së se di, ole, nashta. Mira, unë kopa, Elisan. Të tjetë ma mirë. Bravo. Te e për loje bukur edhe interesant. Oke. A ma alos nga ka ndodhë nga Elisan shumë... O, do të vodi shatë të nalë. Bashkëpunojmë shtës. Unë e kopa. Ti tjetëra në, tregansh? E hapëm derën. Ajde, shpire. E ta një parandjen që i kena me taku një ketër që të në trajlere ku më por në ketëra që i takoj na. We gotta get to Rose's room. But can't you see how far away it is? Yes, I can see how far away it is. That's why we gotta keep moving. Po thot na duhet me shku te Rozi. Kjo femna i thaj që asjetë të po sa largë është ajo. What are you doing? We don't know what's inside there. Come on. Kështu që kjo ka insistan që me hitë kjo dera njerë. Okej, ju thash për ketër. A, së pëthe që është këtër ushtarë. A, së dy. Që e ka vë Spongebobin në kryo, ama? E shumë tash. Opa, granit, shumë paqësorë që e nga këta. Halo, po shtyën me njën i tjetërin, qifti. Po shtyën me fjollë, për i thot njën i tjetërin. Në fakt i thad, moshkulli kësaj vendi si thad, edhe të thash që është ide e keqe me i këtë. Pja lem fojnë. Okej, okay, të shumë qysh po reagan. Ah, ka dhe me i thonë kjo qika vogël për këtë librin e dashurisë. Do ta kenë gjuhë për të, kenë gjuhë pak si shumë, na kanë zi jetën, jo... Na ka folë shumë. Ok, vetë nëse danë mund është me e morë librën. Me huazu. Kësja shë fësy të hiqë, kujtëm që babi nuk më i forë. Arsia që pëdëm ja ja pa të librën është që nëse e ledzanë kë, nëse e ledzanë kë atë librën është apajtohet me nonën e kësoj shikës. Nuk divorcohen, do më dhënë. Kushe ka përcjel... Vedjen e pore e din të shatë ndodhë. Kush i ka dhonë një 6 vjeqare me ledzu libra dashurie? Eh, ka dhonë e këtë pytje, mund të parashtrej, bo nuk jena përgjigjë njerë. Qush përshini nga ka në lidh, pushtor të ketrat, pushtria e bashkuar e ketrave. Po thot a ju ka dërgu në i kush me navro. Jën ka dyshojnë shëmë. Opa, blet. U, respawn. Okej. Blet? Boss, it doesn't look like they're on the wasp's team. And why don't they die? Oka, dat, që s'po vdesin, na në stop të uvo respawn. Stash jën të ju kuptu që nuk jena të kshit. Shumë mirë që ja kam bëllojën kështë mësë me dek kërë. Në fakt, këna dek, vidin e kalume këna dek, për e këna prej pak. Parë gangsteri. O kanë dhëtë, dhe me dhënë, ju pëdëni me shku të shpia, na më në më ju dërgu atje. Qëllimi jo në me shku mërana shpis. Okej, na do të me ndjekë Ketrin.
Sunt i thoshim ne shkojm vet, veç na lini rahat. Kanan ne duhet ndihme aty, se distanca e madhe, kta shën të vogël për me mbrit ditë shtëpia. Shë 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 shë, kta pas kanë një super boss. Hey, mate, that's our remote control. Kë boss da ndërlidhjes. Pultin e televizorit, ja pas kanë vjedh, kta pas kanë vjedh, ja voni. Prej mrena shtëpisë kanë vjedh, po. Po dhe ato janë brekt e mija. Ja kam vjedhë dhe brekt për i shpis me bo... Qa kjo aeroplana që është? Brekt me zemra. Opa. Okej. Kjo ka ka në e farë sistemi alarmit. Po thët, o ka full për dhe kundrështarë, cëllët ja u ka mbro shumicën e pjestarëve të grupit ty me Ketra, edhe qaj Ketrin a tha që na duhet me i vro atë kundrështarë, që s'pedi për ka në fjallë asha, kush jenë të qitë? Për bletë, më duke. Jo, s'më besaj se bletë. Po t'i televizor ishim bletë, që vishim drejt pëjmës. Qëtë pjesë e kumë po në trailer, kena me gjujtë që tash. Do në armë kundrë bletëve, kundrë i sekëve. O jo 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 jo, kjo të qa për shdo gjang, qa për shdo gjang. We sent an undercover agent who could operate our queen robot. As planned, the wasp ja, shef? Po, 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 blit. Instead of wiping out the wasps, our agent was seduced by its power and switched sides. So, kill the wasps and the agent in the robot and we'll help you get to the house. Jo, jo, Elisa, nuk i kena blit kondër. Ai agenti që e bleta u kon, u kon pjese e ushtris të Ketra, e kur e kanë qu të kundrështort e kanë vro qat agentin, qat bletën kryesore. Po ma mërë menja se... Mu ka pështjel pak që të, s'pesve kuptaj sa qa të ndu. Ok, tash kena orën 3 dhe kena me gjujt me shkrebs, e? E tu i po shkrebzët mrena. O, nge janë të zonë njërë, se kanë menjen aty këta. Okaj, me talo hotri që ja kanë vjellë brekt. Ta shohëm që është funksionon një të armë. Okej, që shpejt... Oh, u dajta. Ata është nga i të posyë aty, ata. Pak para se me ndullë që kjo i thaj që mendis për pres mu këthy njeri normal edhe me vazhdu procesin e divorcit me ty. Këj burri kësaj grusi, ta. Okej, ta shve... Ha, me nuk ta shve shtiki me lu. Kej domas që nga kësaj ira. Që njësër... Hajde që është gjënë? Po më shka ku gjënë. Okej. Okej, hapa një derë. A dhënë, e? O, bashkum! Mira. Okej. Majna të bona i sen? Gjuj pa... Përët. Mira! Okej. E qëli. Ti vë gati, unë e prishe. Ti shpërthajnë gjënat, unë e... Unë me i nashta me i... Unë me mjollë t'jem ka gjuj. Hajde këtëjmë shtë. Mira. Të në mini lërëra më duket. Nuk ka pjesë e historisë. Hajde, vazhdojmë. Vazhdojmë. Vazhdojmë në rrugën kryestore. Me te pitë kuqë që në nashtru. Ti e dësh me gjuj? Jo, po unë i gjuj këta gjatë statë. A, ti vesh për thënë, në regull, tash për këtëjmë. Wow. This is impressive. I'm getting spooky vibes. Mira. Mim shpejt! E tash? Shpërthej që ato! Jo. Mira, hen. Dut me ujt një që i shto. Pre të në i gjuj edhe i shtam peshen, mas ta në i bjen. Mira. Shkojmë. Mas i shpërthej se taj në gjun. Okej. Vitnej.
Eu n-am rana lisit ce t-aș dea, bă, dar la nu-și far veni ina. Ca și e, ca și e, ia de că. Eu spun eu, ordon. Așa om ce-ta. Ce-și tu godiș, ca-și părtăiești tu? Abe vrem? Du-te, du-te, ce-o știi ce-o... A, ok. Comune. Juem așa. Curge nu, bă. Știi că n-a bă curge. Ce dă, n-a stat și ele druga? Du-te, băi, fatina, juia sa e. Aha. Eu cu... Mos, a, do të me ngrit prap nalt. Perfekto, perfekto. Eh, çe, bravo. Ah. Edhe ma mur menja, po më nofta që më erë, mundo me përdor thonë me kthyja në sen ku shkova po doll. Pyti e bukur. Prete uli me të mora vet. Jo, pritam is veten, ndoshta më bëj spawn nalt. Po bëni spawn nalt. Për të ja vet. Okej, ku ide stash? Ti më uli ana, ti na bëj rrugë. Ndoshta më me bë rrugë. Jo, e ula. Mos e shpërthej, mos e shpërthej. Shkojna, kthejmë stash. Bravo. Ashtë. A përshem me përdojrë prunin nga jarë, nuk o keqë, bravo. Mira, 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 ikëm, ikëm, ikëm. Uo, që shtu rapë për pak. Shtu unë. Shtu e ullio, ne? Ja, përgjë prapë cenat. Shfar loje. Se ku i ka shku me ija, shumë imaginat fort ka pas ku ka qatë mi këta ullojës. Sigur. Ne ka rrugë. Që shto, shpërthej, shpërthej që tash, shto që apëgjujem. Bravo, Elison, që tash jena të bashkëpunu që ish duhet. Ma në fund, se të episodi parë ka katastrofë kena lujtë. Mirë që i kena prej të pjesë të episodi i parë, se... Kur të farë bashkëpunimi s'kena fost. Qëto, Elison, s'di që apë përna veç me gjuhë për gjuhë, s'po me jasë me gjuhë. Mira, mira, mira me zbë për gjenë jarë, veç me unë. A më në këtenë? Po. Tash për të e, na që anë. Lërgo, lërgo, lërgo. Mësë të e. Perfekt. Kjo pjesë, na shta me ullë, stash pak e me ujë për mi, pret. Po. Edhe pak. Shpërthej. Okej. Jo, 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 për. Mira, hajte këtë. Tiri, stash, jena të shku fantazi. Qa për shpërthejet, qka për bora? Qra për shpërthejet, qa dhe... Jo, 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 për keshi të këshur. Qa to? Qa to? Do më në zbën kërë, që janë regullë. Hajde ullëm qëto. Një ku ka rrugë. Do më në cash jëmë të gjua. Ku ka rrugë? Që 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 shfar kurëtë, Elisen? A përshë kurëtën? Të gjua. Ec, ec, qëta shëti që apërëm. Hajde këto. Ullët që ka pështë. Mira. Qa është, e? Aha. Një trao butan. Nuk e dija me... E, e, jo, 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 ripusht, ripushti, ripushti, dushme me shpërthy ato që unë me mujt me këci. Shpërthej? Qa është? Në më dojnë s'kina me shku dët, ose tash në është të bënë, hajte. Hyp ti, provu. Zdion, s'moj me shpërthy, vish. Hajt që tash bëj diqka, rrë që ato. Jo. Ja, ja, ty posht du t'vi gjyt. Ku posht? Ato si pik të kuqe ku është i njesër. Atë një majtë në e... Ashtë të ekranim, apo s'mon është me gjithë. Skrim punë, Elisan, ma vonë di shka vjen këtë për... Qysh mi abëm e të morë ty s'pedi, pret, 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 bëj di shka. Pret, mos duhet vazhdosht ti e të një mosh pasanej. Ja, ti do mullësh këtë në është ta mu. Kajn? Po, nësë me... Këtë... Nësë me... Po, pra, duhet vazhdosht ti, shive qëm të bon Kthe, gam, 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 ta shpe guptaj. Sela dhe pak qëto, sela dhe pak qëto. Ti kemë më qitë tjetër anon. Mira, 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 nal, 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 Elisan. Unë kop nal qëto, ta e s'il ti. Se unë mëj menajt pak i kopën. Sela, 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 se s'më ishë menajt. Ma shëm, Elisan, ma shëm, ma shpejt. Su të bëllë, ha. Rëshita, rëshita, rëshita. A be guptan, që... E këna bë pak a shumë gjash me diqka në epizodën, në video në kalumën. Ose s'ka në ujë, nështë ta, vesh pak? Shkaj vetë. Opa. Kur tha e kop, mira, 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 hajtë hëpë të njerë, hëpë për mi. S'munë është, a? Nuk, nuk, ba. Kipa? Okej. Ta shush me të qunë ty nalë, të rrëqa të njerë. A, po, që ato... Nuk pa shkam po është, a? Kret? Elisan, Elisan! Rëke, u qelë dera, mire, dera për masko ka qelë, s'kena në ujë, kur gjë këto me bo? Që ku qelë dera? A... Qëllimi e konë me qelë derën me shatarë. U gëna... What?
Që që? E kam po ketra që i kanë shumë qef këtu. Hajde, hajde. Me qëfar? A më dra ka përmeni Bitcoin në diçka kë? Nuk e di, veç e di që kur të bën njerës të kanë me pa botën ndryshe këta. Aha. Ti gjuj? Jo, me ullë dhe të garanë. Qërë këtu ku ka bot diçka e listën? Mos prit. O, në duket duhet me prish njerë tullet ajo. Typim ne. Okej, taj qërë në altën. Po jo, nduna me që shkati, sa unë e... Po. A i hip? Po. E ula, ta është kse që ato ku e ki rrugën. Mos e gët. E pëse ma bot 2D, ku e kam... Oh! Ty gjithë dhe ka mu kërë s'ma bën 2D. Shë, këshyre, gjujnë gara tjetër në është ta. Po. Qëta është t'ilion më stani. Te e përpën pëllqenë që kja pjesë. Shko se... Qatu, këse. Ta është ta vazhdaj. Te e përpën pëllqenë që është përpën funksionan që kja pjesë tash. Këse nalë. Prap. Kalëzëm sa me ta silë se s'ku di. Ajë këse. Bravo. Qashtë. Okej, krivat. Ta është ti kime qu për mu diqka. Keshe ke qu erët, prishe. Se lege tjetra nëmë. Ja, ra vetë. Se s'kom hy. Qështirët në shep që keshë është ujt, po? Lejthi. Lejthi, po. Se, o pëllësh? Kur jam të bëve dje gjithë fjallë të thjesht, ami për me më shef truni. S'mu kujta i ke fjalla lejthi. A më te përëshesh me pëdohet kjo. Unë atë përve dje i kam shef shumë lejthiot. Edhe orra, te për. Dhe mu, edhe unë. Ka rrug, a ka dy rrug, ne? Po shkojmë shkënej një artë e shumë. S'tu ka t'i shka. E, këtu lejthia! Këtu lejthia. Ajo, të tjetra lejthia. Në ku thej ka, ko... Tu janë planët, si matematikës, këto. A më nësina për këtë punë, hajde ikim. Nuk ka shumë stabil që i kjo t'i shka. Garan ma vun vjen kjo pjesë me kjo s'pëdi. Përrete... Nuk vane, e? Nalë, që t'u ko t'i shka? Po prapë, që t'i qa, blanë, dritë është. Shpartheje, nësë, jo, s'po pëtë, li. Po besoj s'ko njerë për njerë. Jo, nuk ka punkte. Të shumë shkjo dira moda po. Se për mi qëtoj? Start ishë. Okej. Opa. E pëse mu mori me vete? Jo, më ka fut mrejna. A vesht e inë, a? Po, më më t'i... Shka bojnë qëta butonë, a? E li thani shola... Shola nuk dhe. Këtë e në ketër. Opa, je. Mirë, a mirë. Ja. Tani e kuptoj atë që tonë martesat bo keq. E ku mprek një skoll di shka, ka me të bro. Sa mërë? Mas! Prit, ti provoj në krejt. Ti provoj në krejt, okej. Lejthijem këthy. O, është ashtë ka me të prish. No. Mirë, okej, edhe rryma, është ashtë dhanë, prit. Sa mërë? U bëna super sajanë. Mira. Stop, që e bëna stop, deli. Hajde, këta. Pajmë dhejtë shumë gëjtë. Do më vënë qëtës kema bo kur gjehesh. Kjo, fem në i tha, këti moshkullit s'ko me t'lon me arru që të sen që ma ke bo. Okej, s'ko këtu kur gjehesh, ikum. Ne do më thënë që e ga rrugëm. Shpërthej shtali sen që e kom qitë të. A bënëm në i sen. Pu! O, rosh pur, dhe shpak. Sa shtena, një sekund. Qëtu e li sen. Po, këto. Pre dhe shpak, të e bëjnë të në antë. A ma unë kam vërë tre pluma. Sko lidi, njo ka njo ishë për tem. Bravo. Mira. Po, apën vetë. A, lëviz. Vishfak. Na qëtu dhët me i qu. Qëta, mëse shpërta njerë. Fejt. Hajde rrim të dy njëtë në anë që se vërtullis të... Qëta mësë përbinj qëta? Mira. Gati? Jo, largauti se... Ose hajt për rrim qëtë s'ko lidhe, shpërtaj, largauti. Hajde me një anë, mësë rrim mes. Hajde me mes e s'ko lidhe ma mirë qëtë. Ma largë. Mira! Mira është. Haa, dull rruga. Mirë që e dalova që ato që shkaj nalë, që këshëm e të dhe gjysore, s'këshëm di qanë bërë.
Shpërthe? Ose jo, s'ka nevoj, s'ka nevoj, s'ka nevoj. Zapta! A, ja, do t'me jipte kjo. A, e kom do, e kom ull mjaftushën. Shpërthe i këtë tash, njo ka njo. Tash tjetërën. Bravo, bravo. Ta romantike. Shem, amë, duhet me i shpërthe atë. Ngerim të. Gjoj aty në nanë tjetër nërta. O, nanë tjetër, opa da, ne do me na qua. Pas ka tjera, mira, shpërthe. Se dalove, bërziva. Këto përpora, këto përpora shpërthe. Ka është, bravo. Veni, ve, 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 të këto para, vej. Para mropa tash, se nga ka këtë i mropa. Para, knek, knek. Vej për mas, Elisa, njerë për mas, nga ka këtë i mropa. Nesja pëjtë porës mropa, pëjtë porës mropa. Shpërtej ato. Qa është, bravo. Tash kjo nashtim, pret, dëshme për 7 kohën, Elisa, njëto i bogabim. Se që kjo shpërtimi e ka nashtim të bush. Ah, okej, okej, okej. Mas si te kalojna që, si te kalojna që to, që ku e ko këtë vinë. Unë t'ka zoj kur. 3 2 Stash. Tash kjo nashtim pësht. Mësë të gojt. Gata pa, gata pa, gata pa, sa te kalojna që to, 3 2 Shpërtej. Mire, këna më rrinë fond ashtë të kështë. Bravo. O, ja, ku janë këndër ta, ta është janë bletat. Njëm pa ju gjuj me mjollë për i blokaj. Okej, po vinë tjera. Vajzda, vajzda, më së nëjë së mropa. Të du të me i, garan, që ku e rruga. Qa t'ja pësha rrug. A, po ketrat folë kam të këto makinerit. Po, po. A të jënë të nejë. Po na qënë lojë me diqka. Qëtë, pëse erdëm qëtë? A ki ide pëse e pëm qëtë? Mos do të me pa tje. Jo. A pa në qëka më në burë në esën. Pret. Jo. Drejten me tregu i qëtë ide. Ive, kër i gjuj, kësa ishi qanëll? Vish pa, vish pa. Par është për të leo. Të shohëm në erë po ishte ako në esën. Hajde qëtë, qëtë po diqka. Tu po një farë lej rrugë. Spo bjanë që kjo pësht. Ajë që përthej që adje ku këm gjujtë për pora. Këse, këse, këse nalë njerë. Së banë kur dhe, a? Për ma që të po rrugë naltë. E që me i pati naltë. E qena, prejtë të. Ta s'po krym pun. O, rosh, pështë. Shpare, kër i gjujta atje par, saj par, shpares, bëni di lëvizje që ditshme. Kujna? Asaj atje par. O, o, mira, mira, mira. Me vlu që ato dë, qërë që, e mësova, e mësova, Elisen, shëm leta, hajde këtë pështë, e mësova. A, oke, oke. Qërë? Pashtë, së pashtë të pështë, shka pështë, po mësë e shpërthe njerë, prit, prit. Kër t'ja më nalë që më më gjumë më nalë. Hajt. Bravo. Bravo, ta është tjetërën, se ko mush tjetërën. Zdi që është me mush për i këta. U duf me mush parë. E mush është parë, zë, e mush është parë, zë. Okej. Aaaa! O, shiqër! Rasësisht të mësi. Qif mrapa, mësë rruga mrapa. Jo, mërre, që ku e përpora, që ku e rruga, përpora. Okej, vazhdo. Mira ka në shkanë që ta është shumë për kena fatë. Po, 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 unë jam... A, okej, pasa një urë diku. Një urë tha, po ku e ura? A ty ku jeti? Po ti dush me armëm një mu me ma hopë këto. Po, ma gjistar duke mu? Elisan, Elisan, vish pak. Qa to, a ko diqka që mune sh me qelë tja se ku pëtjen? Ma e, mos... Ne, ti s'mune sh për ti. Qa to, me i ten, jo... Elisan, Elisan, vish pak. Qysh më nesh ti... A u duft edhe ti me ordh me mush të? Apo e mush jem prej shtë ato? Jo, si dhe mush. E, po këse jo mrapa... Mira, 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 mira. Di qka kom po që ato. Po, po, du të ta gjujun që të shpërtheje. A më së do është mëre ti me ordh jo, ne? Po? A së më nesh po këti mrapa?
Moj mu këthy pravdek. Pa dhe në së deku s'ka lidhjet e shon. Po në... Po në doga ti më së dufte, jo s'mu në shaste ma ordë, se s'ki s'ka kush me shpërthy ato. Menda, menda pak, Elisan, përdare trunin. Veç pak, shka të jem të këqyrë shtash në ekran tonin. Shka në djo, qat afra më, qëtë afra, qëtë afra. Okej, okay, tash, kjo urem për shumë. Kjo ura? Ura që kjo, pret? Ja ku, kjo, ja ku arë. Po, po qysh me gjë, a që kjo është ura? Aha. Dhe më thonë që kjo është mojt urën, që kjo që e ka më përpora, këshirë në ekran të emë. Po, po s'kam si me gjujt unë asaj. Veç që të... Duhet unë me flak, me prish urën. S'kam si. Hajt që përtaj që ato që për i gjujën e? Për. Elisan, mos më në shvre me dojlë. E qa puna me qëtur. Elisar, po gjuj qatë janë naltë unë rocket i qatë o qëpi gjujën. Në shta më një shpërtajnë sa janë naltë. Afro bre, afro mangat, sa mangat më ndonë më afro. Elisan, po di qa gabim besoj. Ngan, deri te shkja, më nesh me orti ishte të përbol me e dikon bre. Jo, pas një rrug. Bet. Pash, po du me di qa ka kërkuve të stër. Shkja nalë, që ish mja bo që me ngri. Ska nëj rrug, ne? Që ish mja bo që me ngri. Bolinoti po mbjena. Ha, ha. Ti shtu ka shumë letë shtu kur far legjike kërkas po bo. Okej, prej që ato, këshër me ka mirë nalt ka una, po më në gjumë dikona me... Jo. Që ato jë nalt, që të... Elisan, prejtë i shfak, Mira gjitha, gjuj shtu. Gjuj... Super ide, nice. Bravo. IQ-ja... Ajë shifni, grejniti, kur do më në pojtë gjutë. Dhe i sa ma kohë... IQ-ja 200. Po e provuvon, që ishte e kom provu njerë, po s'u kap ke këta mjolta. E taj kur e po shto të verdhën, ma më shkaj menja që mënët më po. Preto në gjuj, që për tek? I gjuj ta saj, po s'u një gjo. Okej, ta shë e menëm. Mos e kjo nalt. Gjuj e se nalt. Qaja e tërhje ka më qyshe tërhje. Ka nalt? Nalt? Mësë gëtë, në shkotë. Elisan, rocket isha ato direkt. Qato, rocket? Pa ta e shpërtim, nuk ka ku gjoj. E, smare. Sfo të vëna dru një iq. Sim, këtë on ashme kësi, si gjithë. A, okej. Po ma mërmenja. Më penguve. Së që ako... O, një... Ojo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 j
duket shumë fort. Shumë bicikël. E çfarë do topimi futbollit ton? Hajde kapë çaj. Shiva ti brena. E tani loj diçka. Hajde be luina çet loj. Ready, ready. Hajde kush ka më ra. Normal moshkulli do të më fitojë këtë shumë. Mje ka që Elisam më dëna me gjuh. Come on! O, oh, më gjujti! Mësk! Më gjujti. Të dhvije kështë të dhvije. Ta është bat. Ta është bon Ariston. Pera parë që vitoj unë. Lesë s'pe lujnë, alo e pali. Shpërdej shto. Edhe po bëjnë ati shka me shetap. Mira. Të topi. Preta më në me bon Ariston. Se ka në men topi me lëviz. Oho. Oho. A më në mërajton me kësi? Kale o bugur të. Elisan, që të nalt ka dishka? Nalt. A më në mërajt më kapë që drejt që ka nalt, po. E, të, të, mirin. Google drejt. Oh, parajs të. Po kjo uj ka vjen. Po bo dy dë. Sa fërë. Ty s'to pas i erë, da një për të këtë fërë. E, të, të. Dhe pëse më s'to më hasa shpejt? Nuk e di.
Ishte di që mira puna. As me këtë që përbën? Qa janë ato mushkonja, qa janë pilivesa? Qa ja pjesë, a di qa ka ndodhë qa të në loj? Qa ja pjesë u loa du loja, u loa du skena tjetër. Okej. Mu pëm rrën zoom e në ashta përbër. Vashda të jetë. Vesh të në olje dhe të lëshaj një ergjistikon. Ku shkove, lisem? Në drejt. Qa ja dhëm përbim? O, me vënes është tipa. Do të me kësy asha? Po, opa, në tjetër, në tjetër, e shumë vënë e bo. Ko ka sigura e lëja Subway Surfer. Mira, e ndroj në onën. O, ka buva, ka buva. Do të me ndroj shumë shpesh, shif rrugën, vetë rrugën. Se përdori rënishën, për që ta, po kësaj me X. Mira. Me rëni po është shumë malet. Po sa fërë. Fix u baj sërë, fix u baj sërë. Krejt, sigur shtu baj sërë fërë. Mira, o ta fatë pak. Ooo, në fun. Ja, mirë, mira. Tjetra non, që është të, perfekt. E, të një gabim për. Ha? Se më regabim, se për jam. Ooo, ooo, që ku e kam këto për mas, vagunin. Më shkeli. Vara me vagon shka isha, apet. Hajde ishte në ashta ma mirë. Par loje e furt. Okej, okay. S'po ta shel ka derin o Elison? Jo, nuk duhet po ha i këtë dera. E ku e? Vët, ndro rrug. Pas ka on tjetër, mina. Kem u kap. Por Spider-Man-a, më së ndra. Okej, okay, e kryva on. Ndo është tikto. Për diri sa më vidin e kalume si nga përpudh shëm, në këtë vidi ja këna njës mu përpudh. Përna është ka bashkë punimin. Do dalin takim apo vëtëm 4 minutës? Një takim 4 minutës. Okej, okay, ishtu pas ka një vrim, dishka? Edhe shtu të shumë. Atë prej të dalin pletet. A jam të bëna i sa mira, keqe. Po bë, diçka për bëjshe. Më zba kurgjë, më zba kurgjë njerë, më si shpërte. Je, se fillon të lëviz vetë. Jo, së për lëvizin vetë, po bëjshe. A, jo, je të rëndu ti për nëj. Po dhe, është mira, e hopa njo. Opa, probleme, në qëse në kanë zirë sa i shpi kjena probleme. Kena... Gjuju. Që kja bëtej me bosin. Stash kur t'na vjen aj blete mo dhe sigur. Ose shumë blet vogla, ishte. Amon, shpërthejti këtu shpi që bëjën me mjollë, bravo. Kam shpërthy këtë. Qa është? Ose në një që e kena haru? I don't know, nuk e di. Gjuj prap kësaj, më provu me hap? Po, ta është të jetër e hapëm. Rogeti ato tjetërën që e ma mbro pa me aso. Le se minu. Okej, okay, hapëm dytën. Ta është gjemë vejvi i dytë. Oooo, qakë! Shpërtej ti! Opa, më rrëpër. Po shpërthen? S'pjo popër. Është të umbrojt. Do të vejgjit kamra për. Ika. Hajde, rrën. Bravo. Sa fërta. Me 4 orë largohë. E kumbo, vejsh përthej, shpërthej. Bravo, shumë ja gnaj e kënë e gjithë. Lese o një i kulet, letë më sëllëman mu. Nësë më... Me shorë. E bona edhe. O të mbrojt. E bona edhe ma shumë. Kur të më ishë përthej. Me 4 rullë. Do të cilmoj e ty. Sa të marrë vëtë mu? Me rene e kishë, njerë mu, bravo. Edhe njerë në kam i. Gjuj gajnë, kër vje mu gjuj ti, kër vje të gjujun. Mira, se s'va rëzik. Bravo, gjuj ishte. Oh, i. Hajtë më s'pëm vje mu, bravo. Edhe njerë. Oh, me vënes të va. Pa herë shumë shpejt më shkanë. Bravo, edhe... Kërar mi gju ma shumë që kër shpërthen me jek ma shumë, dhe mi gju njëvo. Po s'ka problem, pa njëm punë e ka. Po, edhe njerë s'ka mi të. Bravo.
Edhe kjo bës e parë. Po, qelë edhe e treta. Shkojmë. Super luj. Këtë një ligë tas. Po. Okej. Sa bukur vëdove. Kosherja e blitës. Mbretëresh. Këto mbretëresha. Qëshu, shtorë. Një odesht një orë me mytë një. Të që e kanë më shumit. Bleta mbretresha ka thët me jasjel. Me nasjel neve të aja. Gushtarëve dhe ti ta. A very big robot. It's trying to kill us. You know, maybe we should just turn back. Erdh kjumë. Erdh libra. Chickening out? No. No, no, we were just, you know, exploring the, premises. Right. I think you look scared. I do a little chicken. Po, na thot, ju po dogenit friksum. Si kur pulla të vogla. For the mission. Yeah, right. Preparation is key. Good, but remember, collaboration is also key. Pra, për na përsërit atë lofin e epizodës të kalume, epizodës të parë që kena boku, po dhatë bashkëpunimi është qesi suksesit. Su që na dy dhëtë me bashkëpunu sa ma shëmë. Për imi tëm pullin, se pjo dokon që jenë atë utut. Po të ta e libra shumë e mërzit shumë. Okej, apo vazhdojmë alo. Vesh shërë sa bukur, nalë edhe shio pomjen. Apo pajto e shëllisan që shkja koshere për dokot fantazi. Po, ma edhe pak si film horror. Po bre? Kaj të takë ndërshtovë një kena, që po dolin. A më bleti i kam të për qëf. Si dalon bletë me grenzën? Dalot? Janë si bleta. Opa, këndështar, kujdes, në nëzori shpinë. Kujdes. Qa e krima? Larva. Larva që këtë e në flutra. Halo, po këtëm flutra. Larva. Po dhe? Vazhdojmë, vazhdojmë se me mitë të dolin në stop, garant. Ose gjujesh ato, bozëm. Shpërthej, bravo. Qëtoj, shtoj Elisan, u Elisan mëtën, Elisan pa kop. Më kapro, Elisan. Më gjolla, ne. Mira. Ajde edhe bozë atjera dhëtë mja u prish. Oho, sa që e kanë. Shpërthej, qëto e listën shpërthej, ta është bozën. Mira. Edhe qëto, nëse mundësh. Largo, bravo. Edhe qëto e kinjo. Se që atje ka bozë atjera. Largo, se është e thonër me hupë ku me qëta. Ja, vishë bozët, ja shpërthejmë edhe vazhdojnë anë rrugës tonë. Bozëm. Bravo, që është ta? Ta është kësejnë ashtu si Spider-Mani. Opa, jo. Kek qyë, kek qau, ma. E këm knoq. Mira. Një vrim tjetër. Do të më fëndon të... Interesant, një shishe diqka. Unë me mush. O, rosh pusht! Tu këshyre. Unë hodha me qëllim. Pre qakon, ashtë ashtë të pusht, unë me shpërthy. Me mush diqka. Po, diqka përbër. Zia e na të bom mirë, që jam e sigur. Jo. Re, apet. Nuk është. Le, nuk ka kja. Anullohet plan. Në vrim tjetër. Hajtë pa provojmë edhe këtë. Jo, nuk thash me ro atës. Ki pëse e provojnë atë punë. Vdekja, sigur. Po kështë, ajtë që thash apu kompët. Shpërtheje ato, shpërtheje. Kashtë. Wow. Oke, i kina përgoz vlet. A, janë të ardhë nga... O, tira të shishe. Gjujesaj. Tjetra. Nga ka orë një këtë busi. O, plët. O, qa është taj? Bleta po? Qa, kja më rëgur. Nuk se e roboti Fortnite. E ku mush, shpërti. Kur Gjosi ka hek? Shpërti e lisan. Qa është ta? Gjyta. A bete musha.
E jako dojsh sa dvogl nëse munesh me rrok. Do t'me e kët atë veç ditë se nuk vin ma tjerë, ku që t'pak të mi e këtë të qaj kena. Po t'u që s'vin tjera, oke? Për kena bëku me shisha. Bravo. Shtosh për tëjnë e se munesh t'a t'am gjundi shka. O. E po mush, veç dojsh me shpërdi. Bravo, edhe njëherë t'mirë nga duhet. Mësë të gëtë, mësë shpërthej njerë. Shpërthej. Okej. Ajë, që tash? Mojsh? A e vrajtëm? Më mytëm, po. Po. A në kam e të në njerë i vëgër? Ajë, dhe dhe shka, qësë. Dikon dajra pa frinë. You too! Keep up the sap. Do sa muzika aksioni, domethën që ka hala diçka. Diçka po, diçka hala është vërtet. E pse më vaçet më me gjithë aty? Hajde me mua, hajde me mua për shkak të diçka është. Po më merr mend jamun me hip stash. Po, Elisa na gjeta rrugën. Po. Çane, çato, kthe. You can't sting me now. Okej, sa stash nuk më nëmë pizku. Mjalta. Ose jo, a përdoret në fjallë tjetër jo pizku. Që shpërdore fjolla kur... Po të pishimi mletës. Po po, me kadror këta. Jo, Elisan. Prova dhe njerë, dy herë këtan mas me kadror. Elisan, se po këtan ashtë të nalë nalë. Shumë si eshte shkja. Elisan, kadrorin s'ki nevej me përdoj qdo herë. Qëta është e përdoj? Dy herë këtan me x taj kadror. Dy herë x taj kadror, Elisan. A për tjetë u bu, 2 herë x, masa në i 4 orë. Njo, 2... Që të vëmim. Po hypa, s'ka në cikë. Po, për mujtë me përmajrët. Qëtë a vërë rrugë vish pak? Nishka që të përshqijet, si të erë. Ka e shpërthej që to? Mira, mira, hajtë të shpërthej. Mira, e gjëtë më rrugën. Mishtë të shumë ku përna qënë. Haa, që akë venë. Që që e këna gjëtë kamerën? A pëta me ta bërë një foto, dilë për pora. Dilë ta bërë një foto, qatë në zanë një pëzdit. Ku dush. Ta bërë një foto. Në u ka rujt foto, muna me ta që. Pre të bërë ishte të gjëra? Mura pozitjetër. O, muna me dollë bashk, muna me dollë bashk. Që e dytë. Hajde, di ma në kujtim. Po dilë ka foto këta. A ka e mërë formën. Muna me pon është ta. Qa bërë, e? I vuna aty. Okej. Hajt për vedhe tjetërën. Qa, po me ishe me e këshyrë. Nice. Në stu i që nësë kena bë fëto. Di majnë kujtim. A shke rruga e rej, po. Kër bëna njerëz, vim këtu edhe i majnë fotot. Që mos me nabesu njerëz, i të thona e ku kena provë. Dut me prej kejt lisin, më thona e. Opa, no. Okej. Okej. Gjuj se bashkë po vinë. Shpërtej, bravo! Wow! Po. They call me the exterminator! They really do! Oh, grenit! Gjuj! Bravo! Leave us alone, pests! Bravo! Wow, çop kanë bo! Nuk i kam më qef bletat nga një qëtet, ti kam qef shumë bletat. Nga dush më njohë shpet. Sa se më kanë sërmu mu. Gjuj. Gjuj, qashtë, e? Mira. Prate, bëhë. Bo, sa më kësa interesant për funksionoj qëtë bleta, bëbrim. Qysh për bashkohen. Së përshkojmë bashkë, hajde. Jëmë kanë morë formën e që kishit. A dalove? Aha. O tjera. I kom mush mjall, shpërtaj. Bravo, dhe shpak, mu ka argju mjall ta. O e mur formën e që kishit. U bo si s'kem. Okej. A e mirë ti. Këse nda shta që të nga gjujmë, këtë ma shëmë. Juhuu.
Edi shpërdej me qirë rrugën. Elisan, dush me qirë rrugën. Nuk... Po s'po më bënd, po ti e të gjithë që më bënd. Jo, s'po gjuj bënd. Qa është? Po sa... Ta një nga përrazim për... Qu ngërshon. Oh my god. Far, loje. Hajde. Hajde, gjuju! Me vone e s'kom gjuju të pështum. Që është topi gjuju shtash? Po më isha dhe mju ik, që atë mirë pego. Gjuju shtë në mësh! Hajde se mira. U ashtë ju shpe marrë informën. Shpërthej! Aj, me dhe po da po gjun. Hu, po jeshëm po do këtë të. A përbërin ka erë loja që është përdojnë grafikat ma mirë, se sa ndo vërna tjerë. Vaj që se po vinë... Që është të si skenë, shumë ma mirë përdojnë, po. Vriqimi ka e vandalimin. Hajde! Jam të gjujt jam. Qa është të? Që kë kesh për them? Okej. O, qa pami, si kërrat i kërnit. Kja koka super loj. Ta shkena problem me uj. Po tha që s'mune me nëtun këta uj. Jo që s'din me nëtun për kështë uj keq. E gjëtëm një anje. Oars or something? You don't need oars, Cody. We've got an engine. We do? Where? It's in your hand. What? You tha e kena një motor, kë i tha ku e motorri, ma sa ne ja bëni është ndorën tonë, dhe më thonë mënu me përdor këto mjoltën kur gjuju në mropa kësaj si anije që e kena që e përshin i vetë. Po dhe të ka funksionën. A mund të na në stop mustil, me ditë ku mi jap gaz. Juhu, sa fërë. Shko pak më të majt. Definitivisht kjo loj shumë e trend, non stop u godi shka ndryshe. Elisan kena këndrështor, qa e nështu përbora? Shpërthej? Unë si anoli gozin, dje. Sa fërd. Përshë përjim qëtë, dhe qëtë përbora, bra. Mira me u këthy, po u këthej ka fantazi, që është të kam qef. Veç vazhda me shpërthyti. Nga ka upë shpejtësia t'i shka. Zo ujtë shko në anej? O ka në ngre ujtë jetër ka. A në ashtë ta dhëtë me shku dhe na që anej. Për që ata s'po në lejënjve. Okej, ta shpedisha dhëtë. Okej. O, sa fërt. Pitet. Mira. Opa, po bina shtu. Okej, na kena me shkun t'mojt që atë. Shpërthej se ko shumë. Shpërthej ma heret. Po si kapshin jesë tra ma heret. Okej, vazhdo shtu, shpërthej. Edhe shto përbora prav. Qënë mës pëvjena një opionash të vinë qëtash. Na ka nol në venë, ha. Shpërthej e lisen që ato që pëvjim. Përbora kena blokist. Po rrug, dhët me prete gjujën e në Isana. Jo, që që gjujë këto onash, onash Elisan. Elisan, që atë? Le, mos i gjujë të ashtu, mos i gjujë ti më ashtu. Gjujë apet. Apet, cile, komplet. Kanovi. Ikëm, bravo. Kja loj nuk ka normal. Qëta është marrëm shpejtia dhe vetë. Një sekonda, nuk hymë në pëjem, ne, qa do gjithë kjo ujë në pëjem. O, lirë, ka ujë. Jam të shku kesh? Jo ka rruga. O, në shtu i ti vetë, se unë e ka buva. Në një mëjloja vetë. Mrena pëmë skrejt që kjo planeta.
Hajde, qëtash? Të zburë, më kom rana. O, muzika aksionit, do të që ka kondë... O, oh, bletë, no, no. Okej. Okay. Leja, të mduke do të... Ja, ja, të sfejlo, dikon përshkojnë, për ikon. Së po merën me neve, janë të përgati, diçka në fund. Po, po, së po merën me neve, ato po nga ti martë të ne? Në të botë qënë, të botë tornado. Tornado. O, oh, ta është në afi dujë. Jo. Oh my god, kja lojë sa normal. Iki, iki, iki. O, oh, iki! Shpërthej këto për pora. Ja, shumë largë, nuk i kapsh njëstra. Okej, okay, që shtash e gini ofër. Okej, okay, okej, okay, okej. Okay. Ikëm shknej, shtum. Për pak ikëm, asë që përsha, në ekranin këjtë më dhanë zonë. Mira që... Shumë në ekranin tim. Problem. O, së fëdja sa me... Mira. Qëfar, loj... O, kuku! O, në mur! Më ka qit nalë! Shka, shka, shka te kjo! Po e në zonë, apet, Elisem, po më në më këthujnë këto! Po, a dhonë nuk të dhe. Sa fërët! Shpërdej për pora! Lira i kam, apeshe rrugën ka dhe të shku... Jo ko rruga, jo ko rruga. Po. Dhe të me rrugë të ato onë, asha, apet. Shpejt, rrugë, shpejt. Bravo. E kam. Wow, këtë zi. Bash fat, bash fat. Shkojmë, shkojmë, po ku shkojmë? Awesome. Yeah. Deadly beauty. Oh, zot faloje. Look, light. Let's go. Çfarë sa dikur për ju, nuk o të pëlqej loja, shkoj te doktori se s'është mirë. Kjo loje fantazi. Të shohëm tash qa pëndodh me këto drita. Kjo është romantike, për granit vitë rrime të që është shumë romantike. Hadë për qa thëm pak. Ja, ja, hiki. Qëre, qëre nalë sa këto... Pjesa kaltër nalë, për do këtë fantazi. Sigur ato kerët që janë gjesin yjet nalë. Mm. Në interjer. Brozoj se. Del, e kretëm, po. Okej. Okay. E, një pesh, pash, pash i pesh. Shpërta e qëta, Alisen. Lompën, edhe zën, ta shë kena dritë. A më në me shty... O, do të bëhesë për këto. Wow. Wow. Si kandila detja, që e në këta? O, oh, digja. Që e në mëre këta? Magjike. Dishka magjike. O, gërit i ke largu ti, nuk mune me këtë që gjithë shumën. Jo, mëre këto vetë për levizin. Aaaa, për pak rosh. Pej fillimi më pej Apple i noti për njën. Nuk të këtë për fillimi. Rushke. Do shme këty me 4 ur me ro bashkë në qendër të toj, se së përve ndryshme. E gjitha një tjetër me kol. Okej. Hajde, Lisan, hajde, you can do it. Okej. Okay. Kale. Da. Që janë këto? Wow, wow, a të duke aty o që u rritën këto? U rritën, u rritën, kërë drita jo ka i... O ka i zxën për i gjumi. Kam vizatu lejthia nalt. Wow. O, qash kja? Që, qash kja? Ketër i dëg. Kjellet. Hajde, të shumë ku përna qënë shkjer rrugës të të për... E, e, shqipak, shqipak, gërin? Magjike vëdove, pa e shpi. Njerëzit vinë edhe ja u prishin shpin kjetrave. Hmm, po. Jon ka të regoj një historit e ty me kjetrat. O, Elisan, që shtë? Kuku për jeshëm. Qëto kësha mujt me këshur të notën? Qëto kësha vëdhomën? Kale. Gjëna të marrë me nesë, shumë a bukur kur e fikë drita. Oh, ja hupe efektin. Tash ku gra... Oh, Elisan, që shumë duke! Oh, sa bukur. E, shifte unë? Shifte unë? Oh! More ma gjitë. U shkove, burë?
Poshtë. Diqa. What? Nuk kanë për ta arru kur këtë eksperiencë kësifti. Do të bëra ngurë. Qysh me e përdojrë? A, me kësyn tjetër në nonë, okej. Okay. Wow, qysh për gjyta? Që ku e tjetra? Po apet. A, okej. Okay. A më ku dhe tash më shku? Qfar drejtimi? Nalt, nalt, dikon. Ja, ja, ku, ja, ku e tjetra? Ku e tjetra? A, po, po, po. Ta është tjetra. Oh my god. Po që deqëm për funksionan. Mira. Mërën të i po banë. Ta dja bosh t'i shka ko, po s'kena... Ja, ja, ko, mos du t'be kap këtë. Nalt, nalt, nalt. Perfekt. Po mdo këtë po dollëm. Diko njën atë dollës, diku. O, za qashtu në hodhë, vla. Ju bëj për mi kësaj. E, ja, hupe. U bodhesh një ekrana, beshe? Po. E pse kamra nuk në mes? Mira, mira, beshe dhe të usilë. A më natë da po do të kam... Jo, më në thashtë të të më largu. Më zdo të përpërsh diçka në? Jo, jo, kejtë në regull, da vishë që... Të përna qënë. Ai ti ju kanë kjo është shembulli më i mirë për me treguar që fermat vetëm një për, me një negative kanë. Ti do të thon, ora. Ja mira pas ka pas, mira pas ka pas nuzja. Ai është të thon që nuk i besoa ti, ti thoshë jo jo, mira. Na i mur mend neve. Okej, okay, dikon për dalëm. U burta është këna hini me një pëllë. Qa, e, një sekund, pëse janë një pëllë mërë në e pëjme, a mund të di? Okej. Okay. What? Bishë të dy. What is wow, this place? Wow, këtë me këtë poshtë. Shka, shka, shka të e borë, ku. A pa e përdo mësini? Jena të e gudulis. E, tjerë. Na shta du të me këtë cysh, tash. A vla, pësa që që ditë shumë këtë tipi? E ku jena të shku? Opa, ato u gjojt. Okej. U shduk. Për hajr. Si me ronë sholja për do këtë qka. Ka farluja. Dullëm jashtë, e krytëm do këtë me lis. Po mdo këtë e krytëm me lisin. Te e për magjike ke. Çka eksperienca e fundit? I see. So you're saying I'm in bad shape in my real body? Oh, I didn't say that. I am made of clay. Could you run, jump and fall like this in your real body? Hmm. A ka thot kur je njëri real, a mundesh me kthy edhe me me bokret xhona çapi ban sikur tash? Alo, jena në les. Amo, çto që shpesha është një vend i mirë. E kena nis përmes qytymve turshit në për këto hekrat, edhe për përfundojna turshit në për këta hekrat. Nëse dani me vazhdu këtë loj, atëherë pret një video në rrodhës. Hajde këto e lisën, pret një video në rrodhës ku këna me definitivisht këna me vazhdu këtë super loj. Edhe jam ka mendaj në momentin që e kryna me video, masa ne këna me lujt në ashtë në live stream komplet lojën me kry për shpejt e shpejt. Masi veç përboj në live stream ato dit, shu që ka shkesa për këtë sëj videos. Mos fritani me bo shumë like, edhe leni krejt koment ju që këni këshyrë dhe në fund, bajeni deri në fund. Jo hashtag, po veç deri në fund shkryeni. Shijam e video në rrodhës, edhe tëng tëng! Tëng tëng!